working out really nicely. Nice to have you here tonight. I hope you will enjoy it. See you later. She did it, this, okay? Tankohme të ti për padrejtë. Dhe flamë. Kjo është dita e parë që Radio Edukagjini emeton programin e rregullt në këtë val. Ishin ditë të vështira, sepse ishin më njëherë pas luftës, shtatori vitit 99. Qyteti ynë i Behes i shkatruar në 70%. Dhe pyetja e parë që bëra, thash kush do të na dëgjoj? S'kan radio njerëz, njerëzit nuk kanë shtëpi, janë të pikëlluar për humbjen e njerëzve. Tesis, unë gjithmonë kam pas një ëndër si me u kthy me vazhdu profesionin. Ajo ide ka flet një mund deri në takimin kur kam pas me tani me të ndjerin zotin Agim Luka. Në gusht vitit 99, me njerë pas luftës, kur jemi takum, ka kërku Agimi, thonë eja se shpeti dhe të hapim një radio. Ky ishte lajmë të cilën unë e pritësha që moti. Ndodhë dhe rastësi, ndodhë një moment i shkëllqyshëm edhe vjen momenti e një ftesë shumë e çuditshme, hapet një radio e re, radio private. Madje as Edukagjini nuk dita që do të quhet. Jemi ne, Radio Edukagjini në frekuencën 104.7. Çuditërisht, më kujtohet kaseta e kaltërt, kur ka ardhë në studio për herë të parë, si paralajmërim që po fillon një radio e re, as luftës. Edhe në atë kaset ka shku një zani
i një zë shumë karakteristike asaj kohës, ka qenë na nuk e kemi njoft në atë ditë kur ka ardhur kaseta, ka qenë zani i lindës, edhe ka qenë një zë shumë melankolik, shumë radiofonik. Mirëmëngjes nga ne. Mirëmëngjes nga Radio e juaj. Mirëmëngjes nga Radio Tukajini. Ishte domosdoshmëri. Popullata ishte pa medium, pa informat. Dhe ajo sfidë ishte edhe më e madhe se s'kishte as njerëz. Gjithë ata ishin bashkëpunëtorët e mi të parë të papërvojë, me mallet e kusur përqind të tyre të papërvojë. Pa pas sen se ishin rritë gati një dekadë pa radio. Ishte jo vetëm sfidë, po ajo sfidë u konkretizu, u realizu përkundër gjitha vështirësive. Kështu nisëm me 16-17 sinjalin në eter. Mirëmëngjes Vendim. Mirëmëngjes nga Radio Dukagjini. Më zgjon çdo herë nostalgji momenti i parë i fjalëve të para të Radio Dukagjini. Kisha vendosur në programin e mëngjesit të drejtohem dëgjuesve, mirëmëngjes qyteti jem. Sepse jo nuk jam fokusuar veç në qytetin e Pejës, por derisa kemi pas frekuencën lokale fillimisht, pastaj nacionalen, por kushto që ta dëgjoj e ka qytetin e vetë për zemër. Prandaj, mirëmëngjes qyteti im, vazhdon të ngelet fjalia më e bukur të cilën unë e kam shumë për zemër. Kema ka fillu të realizohet nga fillimi i tetorit, pra me 2-3 tetore hane. Kemi startu në këtë studio në këtu cilët e patë nga ajo që ka mbetë, kisha një frikë sepse shkojshim drejt për drejt. Por etja e popullatës për radio pas një dekade heshtje ishte aq e madhe dhe ne edhe përkundër aty në lëshimeve të vogla qofshin teknika apo lapsuseve e bom dëgjusin kreativ në realizimin e programit. Kemi qenë amatera entuziast, normal që kemi qenë mbikëqyrje të profesionistëve, prej ty ne kemi mësu shumë. Skema programore atëhershme edhe ajo që ka pësu ndryshime më pas ka qenë e lidhur me emisionet paraprake. Kemi nisë me programin e mëngjesit, pasaj kemi pasur një emision interaktiv me dëgjusit që ka qenë shumë i bukur dhe edhe sot e kësa i ditë njerëzit e kujtojnë. Pasaj ka qenë emisioni informativ, emisionet e rinis, në orët e pas ditës, pastaj programet e natës. Për një kohë shumë të shkurt i kemi marrë komentet që po na lënë pa gjum. Shumë vonë emisioni, pse bëni më herët, mandej për një kohë më i më thon për 2-3 emisione më njëherë kemi kaluar në idenë e anit emisionit të rini pak pa gjum. Dhe pas një rrugtimi gati 2 vjeçar si radio lokale i të kaluam ato nivele. Kemi startu me studion plëtsuse në Prishtinë dhe kundërzimi gjithë asaj punët sukseshme të asaj që punën tonë të drejt për drejt, që shkojshim kryesisht me emisionet të drejt për drejta, nuk ishte teknologjia në fillim e nivellit të sotëm, hasin e mirë kuptim të audienca, dhe jo vetëm në nivel lokal, por edhe në Prishtinë se pare. Radio Dukagjini t'ju bashkangjita me t'u hapur studioja në Prishtinë. Pak ditë pasi ishte hapur, me që në Radio Dukagjini kisha tre kolegët e mi nga Radio Prishtina e atëhershme, fillova të raportoj për zhvillimet në Mitrovicë. Ishim në qendër me objekt, me një staf teje të vogël. Më duket në atë kohë kur ka filluar studioja, kemi qenë dikun 7 vetë. Në Prishtinë plus ekipit që ishte në Pej. Pa fjalë qarkullojnë, kur do të shpallet pavarësia, po kjo është vetëm një mendim.
ishte sukses kur hapëm studio në Prishtinë. Dhe paralel realizonim programet e kryesisht në orë të hershme dhe të vonshme nga studio në PEI, ndërsa gjatë ditës për shkak të emisioneve informative, ditarit, të lajmeve nga kryeqendra. Dhe ajo që ka qenë e veçanta ishte se ne i kishim një linjë, lidhje me një link, studioja në PEI dhe studioja në Prishtinë. Komot kemi mundur ta kemi mysafir në studio në Prishtinë, moderatori të jetë në PEI apo anasjeltas. Ashtu ka funksionuar dhe ka qenë e vetmja radio që ka funksionuar në atë kohë, në atë mënyrë në rajon, po flas, jo vetëm për Kosovën. 4, 6, 9, 9. Mirë falendësum. Do të marrësh adresën e plot zotin Aseri, të falenderojmë. Mendon. Konkurruam për frekuencë nacionale dhe ishim në mesin e 4 radiove në Kosovë që ne ta kemi frekuencën nacionale. Tash ishte sfida tjetër, a do të arrim të apushtojmë etrin e mbar territorit të Kosovës. Në Radio Edukagjin ka qenë komplet frym tjetër se fillimet e mia në Radio Edukagjin kanë qenë si gazetare, që për mu ka qenë shumë sfiduse, me qenë se preferenca ishte studio, jo tereni, po që ishte përvoja ma e mira që e kom pas kur erda, staf profesional, ekip, punojshim bashk komplet ekipa. Me qenë se krye qyteti ishte qendra dhe ku zhvilloheshin ngjarjet, po thuaj se të gjitha. Dhe kështu, këtu në Prishtinë u koncentrua edhe informimi, kryesisht informimi, për cilëshin ngjarjet, vizitat e asaj kohë, vizitat të numërt edhe të emrave të njohur nga bota, krahës, plagëve që ne përpiqeshim të shërojmë. Kur organizata jo qeveritare amerikane për media IREX-i e bën një matje dhe të gjitha medjave, qofshin ato elektronike apo ato të printuara, dhe një konferencë ku prezentohen këto rezultate, ishim radio numër një me dëgjueshmëri. Radio Edukagjini e ka fatin si institucion medial radiofonik me depërtu edhe për te kufive. Edhe në Shqipni ne kemi pas shumë miq atje dhe në rastet të tërmetit ne kemi përqu ndihma edhe atje, se për Kosovë nuk po flasni. Po edhe në rastet e tërmetit edhe në rastet e pandemis ne kemi përgatit gjithmonë programe speciale me staf të shpërndam të këto vende. Ku e ke? Moshkrije. Qysh e ke gjendjen tash? Ja, me kimioterapi. Qysh të po mundu me kom mirë. I keni prej ushtarve të radarit edhe është një shumë kote a konsider. O, faleminderit, Zoti ju shpërblim. Barnatoria ka qenë një prej aktiviteteve tona që është përfolë shumë. Është numër i pa fund i njerëzve që kanë përfitu nga barnatoria, falë vullnetit dëgjuzve, se ne kemi qenë vetëm një halë ka zingjirit. Ne jemi në gjdo minë të disë, jo vetëm rënda Kosovës, por kemi një numër të konsiderueshëm të dëgjuzve aktiv nga katër anë të rruzullit të botës. Nuk jemi vetë knaqë në një format të emisionit dhe me mbetë tash edhe 10 vjetë me të. Jemi shumë kërkus edhe nuk knaqëmi me atë qka e mbrim. Edhe në fakt edhe dëgjusi është kërkus, gjithmonë pretërisi. S'kemi bo kur të zakonshëm emision, gjithmonë e kemi kërku tjarë zakonshmen. Kjo gjeneratë e re e menagjerve udhëheqësve të Edukagjinit sot e kanë më vështirë. Pse do të më pyesë? Se më lehtë është të ngrisësh diçka, se ta mbash në nivelin më të lartë. Tash kur po flasim, po emocionohem se është përgjegjësi shumë e madhe, apo ja qëllon. A du ta mbaj ky brez i tretë medaljen si radio nr. 1, është punë pa fund.
përgjësi jashtëzakonisht e madhe që më bën edhe mua emocionuese kur kthej kohën mbrapa është gjenerata e artë e Radio Tukajinit. Edhe me tilon mbi supe gjithë ta njerëz, gjithë këtë histori edhe këtë medalje, sigurisht që është përgjësi e madhe. Unë i kam disa gazetar të ri që më pëlqejnë dhe u besoj shumë në punën e tyre dhe më pëlqen si punojnë, sa janë profesionist në punën e tyre, ani se me një përvojë të shkurtër. Ata nuk devijojnë, nuk lakmojnë dhe besoj që do t'jenë gjatë në gazetari dhe emrat të gazetarisë kosovare. Tani janë zonat më të mirë radiofonikë në Kosovë që i kemi. Janë njerëz me përvojë shumë vjet. Dashninë kemi të njëjtë për këtë radio dhe janë jashtëzakonisht kreativ. Uroj që jam gati në finalizimin e brezit të tretë të Radio Tukajinit dhe shpresoj të jetë më i suksesshëm. Për me njës ditën mirë, me në shgjitë mirë edhe për ata që pritojnë dështëta me usgju herët, kur e kanë dikon që ju fletë edhe i shoqëron për orës 5 mëngjesit, është pak më e letë. Ajde, ajde. E, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Cili njëri që otë me problemet veta? Na nga neve problemet edhe i arra. Edhe na shqiptarë pak shumë mëngjes nervos, për këtë arsye kemi vendosë që programin mëngjesit me qenë në karakter ma humanitar. Humanitar, jo, humoristik. Humoristik. Pikrisht kjo është arsia pse doni me e dëgju emisionin pik çdo ditë në Radio Tukajini se na ndajmë të mirën. Si me njëri tjetrin, njëjtë edhe me dëgjuesit tonë. Çfarë qëndron? Mbrapa krik kësaj euforie dashnie. Unë des ma soj, pas soj atë. Ti, pas soj, ma zë. Devin, në vetë partizja e preferu me e. Pa tjetër kena me i cëhapave duke modernizu, digitalizu dhe duke sjellë edhe ma të bukrën për audiencën. Befasit jënë duke o artë, une nuk guxojmë i zbulu befasit. E se kryo t'ja bërë sajtë. Ne kemi një ëndër që viti tjetër shpresoj shumë me u realizu, është ëndër e gjithë stafit. Kësaj herë Tukajini prap do të thej kufi dhe do të cilë një film tjetër të bërit radio. Se qka është ajo? Guxojmë i thonë. Zonja dhe zotrin, mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur në këtë event të bukur për nderë të 24 vjetorit të radios numër 1 në Kosovë, Radio Tukajini. Është kënaqësi jashtëzakonisht e madhe për mua me qenë sonte para jush me prezantu këtë program të jashtëzakonshëm që e kemi përgatit me të vërtet me shumë dashni për me e shpenzu dhe me ju tregu sonte në këtë festë të madhe. Unë jam Donika Hyseni, është jashtëzakonisht kënaqësi me qëndru sot para jush. Tashë gati 10 vite, jam pjesë e kësaj familje të madhe. Më lejoni me ju të regu që shumë shpesh shkoj në moderime. Asë njëherë nuk kom emocione. Sonte, jam në shtëpin time dhe kur pujsho gjithë juve që na keni ndëru me prezencën tuaj, ndjehemi jashtë zakonisht të privilegjuar, andaj faleminderit shumë. E kemi startu me një dokumentar i cili e shfaq fillimin, historin e Radio Tukajinit si dhe tashmën. Kështu që se qka ju pret me Radio Tukajini nuk guxoj ta zbuloj, por juftoj të vazhdoni t'jeni pjesë e rrugëtimit tonë. Në vazhdim, dëshiroj të ftoj në skenë një grup të jashtëzakonshëm. Kanë çmime të mëdha duke përfshirë vendin e parë në Belgjikë, medalje të artë në Kore të Jugut dhe shumë e shumë të tjera. Zonja dhe zotrin, me duar të rokitje, presim në skenë Kori si Parantum! Lutem.
Thank you.
Ha!
Një duar trukitje shumë e madhe për Korri si Parantum. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Para mendoj, kjo nuk është hera e parë. Me këto performanca dhe shumë performanca të ndryshme unike, këta e përfaqësojnë kulturën e vendit tonë, andaj sot, Radio Dukagjini. Ndonë mirënjohje për ju, zotrim Emliken Mendi, dhe për Korrin si Parantum, për punën e mrekullueshme që ju bëne. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, faleminderit gjithëve. Faleminderit shumë gjithëve. Ndërkaq në vazhdim patjetër që dua t'i falenderoj bashkëpunëtorët, sponsorët e këtij eventi të jashtëzakonshëm. Falenderoj Erti Keta, linë ajrore në shumë vende të botës, gjithmonë sigurt, komod dhe çmime të lira për çka kemi nevojë krejt. Riga Farm, rjeti i barnatoreve që shtrihet në shumicën e komunave të Kosovës, çdo herë më pranë jush. Optika Roka, optik me përvojë shumë vjeçare, me cilësi të jashtëzakonshëm dhe me mjek profesionist të cilët gjithmonë do ju dalin në ndihmë. Solidi, kompania prodhuese më e madhe këpucëve për meshkuj, femra dhe fëmijë brenda dhe jashtë Kosovës, eksporton në rajon, Evropë perëndimore, si dhe në Afrikë. Si dhe një falendrim tjetër shkon për kompaninë Skardian, kompani e besueshme, mbrojtëse, e kujdesshme, e përkushtuar gjithmonë ndaj klientëve. Ofron gjithmonë mundësi sigurime të mundshme për çfarëdo sigurimi ju që keni nevojë. Faleminderit shumë bashkëpunëtorëve. Është koha t'i ftoj në skenë një ekip e jashtëzakonshme, një ekip shumë profesioniste, me cilën unë dhe ekipa Radio Dukagjinit jemi argëtu shumë këto 2-3 javë të fundit duke u përgadit për performancat të cilat do i sjellin para jush. Orkestra nën udhëheqjen e zotrit Visar Kuqi dhe orkestruar dhe aranzhuar nga Shpëtim Saroqi i ftoj në skenë. Muzikant të jashtëzakonshëm, shumë profesionist, e që ju në bogati që sonte me sjell më të mirën, apo jo, mirë se keni ardhë. 24 vjetë më parë, ëndra e ti dhe e tashmë të ndjerit, zotrit Agim Luka u bë realitet. Ishte nismëtari dhe drejtori i parë i Radio Dukagjinit. Ai i cili, ndonë se sot në penzion, vazhdon me qenë pranë dëgjuesve dhe pranë gjithë stafit të Radio Dukagjinit. Me shumë dashni e ftoj në skenë zotrin Fehim Kurhasane. Toza. Kemi një gjeshmëri me Korrin që sa për dëgjohet, edhe këta sigur ne kemi njësë nga qyteti i pes, edhe ne edhe sot e kësa dite e mbështesim brenda mundësive tona, turnet, sukseset që sa për gëzën nga korporata Dukagjini. Shkas pëse unë jam sonë të këto, jo në base në shtëpi, për me përcjell këtë ngjarje, është një njohje për e ditën që ka pas sens me majtë një veteran pranë vetit dhe sot e kësaj dite, prande e falenderoj, por, momentin, falenderit, momentin kër i plëcova kushtet letrat medal si batalë i nëson, dy avdit maherët, shkoj në zyre, e kisha atë knacim ndërë me hinë zyre të kremit si mik, jo si punëtor, i thëmë shef, unë edhe dy avë dhe shko, ku, qka, thash pension, a mundu shme përnu, thash që qa, këta djemët mendoj edhe vajzat, se harova. Mendoj se kanë nevoj edhe një kohë për vojën time, edhe kom vazhdu, por më besoni nuk e kom andru që do t'jem sonte këtu në mesin juj, në mesin e miqve, mesafirve të ndëruar dhe
për fund, para se të ndaj, se ne të radio se kemi deformim. Vesh jenë disa që ma kalojnë mu me folë ma tepe, se unë e flasë di muna. Në të përshëndes një mik, kemi e shumë, që na kanë dalë ndesh me kërkesa tona, që ofshin informative, që ofshin me aksione që organizuhet dita në mbarë popullatën. Unë i them, mikun tim, po për ju është ndërruar i ambasadori që Qemal Mingjozi, i cili po përfundon misionin e vetë të sukseshëm dhe gjithmonë ka qenë, do të thosha, gaditur për mua gjithmonë kur, por edhe në thirrje me telefon, them, jam në gërmi, po vrapoj, po të ndëgjoj, edhe me sy kritik. Faleminderit për bashkëpunimin dhe mirë, sukses në misionet tjera. Unë po e përfundoj, por e kam një detyrë si pasi ditës me nda një mirënjohje, unë thesh mos po ma japin mu, po jo, e dita po pretë edhe 5 vjetë kur dalë, unë në 5 gjëllë sakë, jo për djaloshin, eh? Adi që unë nuk ndahëm nga muzika, jam i gjeneratës rokerave të djetër, po i përshëndes disa po i shofë këtu ende, edhe Florentin atje më duke të bashkë. Përshëndetje, gjithë rukerave, muzicientve, të cilët kanë qenë pjesë e rukëtimi tim. Ajde shpat! Mikrofoni për ty. Faleminderit gjithëve. Janis me qushin e dhe zat do kan ri kur shpirti jot mban zi dhe O ti e shkëndi, e ti e puth këtë me. Pa u zgjuas dhe u sashtive. E ti e këtu, e ondra. A u zgju, as dit, as dit me qe Kur dorat Ta mal, e s'lën drit o pata në zëmë. O ti e shkëndit,
s'kedisht me shti nërkom. A u s'gjum, ur djeli s'ka me dal. O ti e këtu, me frym që ta kanol. A i s'gjum, kart koha me u mbojt men, për fin që kan me u rri këtë vend, në marrë përjetësi. Se po dhem që i andre vet me i njës është me vaput me i këqyq. S'ka me ndodh as ti ndryshim për aq ko sa ka njerës që njën që s'ka në qenë kohi. Si që më kam për me shkullrajt e këti njerini o që i është thamë se t'ilin që. O shkëndi e ti e punës këndve. A u zhjumë nësë dhe u sa shtivet. E ti e këtu e andra ti kam vje. Një Duart Rokitje shumë, shumë, shumë e madhe për Shpat Dedën. Një artist i cili në këto 20 vite të fundit me pa tjetër e ka sjell energjin e mirë, ka tregu se qa është muzika e mirë fillt dhe ka promovu vendin dhe vlerat e vendit tonë. Faleminderit shumë Shpat Deda. Faleminderit gjithë artistëve të cilët jeni sonte këtu dhe po e ndëroni Radio Dukagjinin. Radio Dukagjini sonte ndëron artistët të cilët i kemi transmitu më së shumti në këto 24 vite të fundit, që keni sjell muzikë unike, të jashtëzakonshme, e që pa tjetër dëgjuesit ju kanë kërku edhe ju ka pëlqy muzika juaj. Në vazhdim dëshiroj shkurtimisht dy fjalë për dy kolegët e mia, të shpejta, të sakta, pasi që janë pjesë e departamentit të informacionit. Ftoj para jush, Gjeneta Aslani dhe Blerina Nezire. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, faleminderit për prezencën tuaj. Ne jemi të nderuar. Fillimisht më lejoni që t'i falenderoj me mirënjohje gjithë themeluesit e kësaj shtëpie të madhe, Radio Dukagjinit. 24 vite më parë, me gjithë sakrificat e tyre, ata na e shtruan rrugën që ne sot të ecim, të vazhdojmë rrugëtimin në këtë profesion. Mirënjohje e falendrim pa fond. Unë jam Blerina Neziri, vim nga Departamenti Informacionit, udhëheq emisionin Magazina Informative në pikun e ditës, nga ora 12 deri në orën 13, po ashtu drejtoj dhe lajmet qendrore nga ora 17. Shumë e nderuar që jam pjesë e familjes së Radio Tukagjinit.
Ndërsa unë jam Gjeneta Aslani, po dëgjuesit e valve të Radio Dukagjinit më njojnë më ndryshe si Gjeni, edhe kolegë më thrasin në këtë mënyrë, kështu që më shumë jenë si Gjeni. Por, për pos që dëgjojme gjithë dit, kuadrë të edicionive blizë të lajmëve, si prezentues e tyre dhe pregaditjen e kronikave të ndryshme në kuadër të edicionit informativ që transmitohet çdo ditë nga ora 5 nga ora 17 në valjet të Radio Dukagjinit, i japim shpirt edhe vikendeve. I japim shpirt vikendeve me shpirtin e vikendit, zgjohemi herët në ora 7 mëngjesit për ata që zgjohen herët edhe në vikend. Me shoqëru bashkë. Por, ajo që bëjmë më shumë qef, është programi i natës, një program që ka 2 vite që ka sarduar në varet e Radio Dukagjinit, një program që jep një hapësirë shumë të veçantë shëndetit mendor. Është emisioni jeto, prandaj dua të bëj një falendrim shumë të veçantë Radio Dukagjinit që jep një hapësirë kaq të madhe shëndetit mendor, por edhe gjithë psikologëve, të cilët pavarësisht një dite shumë gjatë, ngarkuar, gjenë kohë me qenë pjesë e valve të Radio Dukagjinit në ora 22:30 mbrëmjes, me i dëgju dëgjuesit, me qenë afër tyre dhe me u përgjigj gjithë atyre që kërkojnë ndihmë për shëndetin mendor. Faleminderit. Dua të falenderoj edhe shumë prej psikologëve që i kemi sonte këtu. Faleminderit për kohën tuaj, për kontributin tuaj për shëndetin mendor. Ne gazetarët shpesh herë kritikohemi se flasim gjatë dhe shumë, por sonte do të jemi më të shkurt. Ju falendrojmë shumë që jeni pjesë e kësaj mbrëmje. Gjithsesi do të jetë një natë e bukur dhe e gjatë dhe me shpresë që kjo mirënjohje të jetë shtys për të na sjellë edhe më tej këngë të bukura në skenën kosovare dhe mogjer, pse dhe jo ta shohim në skenën botërore. E ftojmë në skenë Vesa Luma. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Radio Dukagjinit për gjithë suportin, për krahjen që ma kanë dhënë ndër vite. Do të jem gjithmonë mirënjohëse. Edhe unë po besoj që sonte do të kënaqeni, do të performoni një nga këngët të cilën dëgjuesit e kanë kërkuar pak më shumë, por edhe është një nga të preferuarit e mia, kështu që shpresoj ta shihni. Faleminderit. Tridit kam në dhomën time të brast, e dy dit prej se këshku. Veç një dit kam bet pa qajt, e të nesën mën të kam kërku. Një avë bët pa dashuri të rëjshme, një dit shfaqesh e prapë si këtu. Një urmal është dhimbje s'kajshme, sa një mi vjetë ty me t'besu. Shta dit javës më flasin mirë për ty, e gjashtë të tjera veç për trafti. Pes në gjata sa 500, e katër tjera sa 1000. Qafu, u ta dija unë e shkreta, që ty s'kam me t'u kujtu.
Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Mirëmbrëma gjithve. Faleminderit shumë që sonte po festoni bashkë me ne. Unë Drini, jemi autor të emisionit Pik, për ndryshon jam Nita Brisku. Unë jam Dringoshi, që shë tha edhe Nita. Unë Harova, unë jam Nita Brisku Hamza. Unë jam vesh Dringoshi, edhe kur s'ko me ndru, se avden së mbjen as mu. Është ndjerë veçantë me konë pjesë e Radio Dukagjinit, edhe unë e kom shumë pak vjetë, po së kom njatë munoll, bashkë me Nitën, e kena emisionin Pik, që shë tha edhe ti, goja t'lumët. Edhe bashkë kena me shpërnda, kena me ndoa në fakt, në një mirë njohje për një këngëtare që nuk lypë shumë prezentim, kështu që... Hajti, falti! Si është mundesh me thamë veç Rona një shliu? Gjartë të kike! Qa kemi thamë Rona? Qka ka njeri mi thamë këti za? Mirëmbrëma gjithve. Jemi shumë të lumtur që jemi sonte në këtë fest të rëndësishme të 24 vjetorit, ditëlindjes së 24-të të Radio Dukagjinit. Edhe s'ka ditëlindje pa shumurime për ty, apo? Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime Radio Dukagjinit. Shumurime për ty, shumurime, shumurime, s'pojmë të gjemi, shumurime. Faleminderit shumë, Radio Dukagjini ka qenë mbështets. I imi qysh prej flakareshave, ma ndej ka nga eja, ma ndej për periudën e suës mos t'flas. I falenderoj edhe faleminderit që na bët pjesë të këti programi të kuruar me kaq shumë dashuri. Bashk me mikun tim, kolegun dhe kitaristin fantastik Astrid Stafaj, sonte për ju. Malëngjimi, uroj t'ju pëlqej. Vai za te bucura, sing.
ato fusha ku ato ka chuba voi stat bukura sin vendin tim kunuka o sharobai Jam Nejmije Pagarusha edhe e ndigjoj me shumë, shumë andje Radio Dukaqin. Ja, është radio ime e dashur. Thank you.
Je shumë, shumë e madhe për zotrin Doli i cili ju lutem, i cili ka ardhë enkas nga Vjena për me nderu Radio Dukagjinin, për ta nderu muzikën shqiptare. Dhe zotri Doli, ju jeni dekoruar edhe me titullin e nderit nga presidenti i Austrisë, jeni pjesë orkestrës filharmonike të Vjenës. Por sot, Radio Dukagjini ndon mirënjohje për punën e juaj të jashtëzakonshme që bëni. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Një duar trokitje shumë e madhe për zotrin Doli. Faleminderit shumë. Një artist i kompletuar. Faleminderit. Të dashur miq, jo më kot sonte në eventin e 24 vjetorit të Radio Dukagjinit, e kemi dëgjuar mallëngjimin dhe barreshën. Radio Dukagjini ka vendosur që sonte t'i nderoj edhe ata të cilët nuk janë më në mesin tonë. Veprat e të cilëve vazhdimisht dëgjohen në valët e Radio Dukagjinit janë të kërkuar prej audiencës, por edhe nga vetë ne që jemi këto. Andaj, sonte Radio Dukagjini ndon mirënjohje për tashmë të ndjerën Nexhmi e Pagarusha, Muharem Qena, si dhe Ismet Peja. Për t'i ndarë këto mirënjohje, kom knacin jashtëzakonisht të madhe t'aftoj në sken nga korporata Dukagjini, zonjën e Dona Luka Vokshe. Pra janë veprat të cilëve pa tjetër transmetohen vazhdimisht në valet e Radio Dukagjinit. E Dona sa po vjen në skenë, e Dona ka qenë po ashtu pjesë edhe Radio Dukagjinit. Ndoshta nuk i diet kthecërish me ndonjë emision. Mos unë dhe e Dona po e startoj me një emision të përbashkët e Mirdonin e Lëmanësh, nuk e dim. Si do që tjetë ftoj, familjarët e Nexhmi e Pagarushës nuk kanë pas mundësi me qenë sonë të prezent këtu për me marë çmimin, do e marë në ditëve në vim, andaj ftojmë në skin nga familja e Muharem Qenës, zonjën Rebeka Qena të vi në skin për të pranuar çmimin për ndirë të veprës së jashtëzakonshme të të madhit Muharem Qena, si dhe ftoj në skenë, po ashtu të bëtë gati edhe zotri Gent Haxhi Kadria, që është nipi i Ismet Pejas. Një duar të rokitje shumë e madhe. Tja mikro. Nuk jam Rebeka, po jam nana e Rebekës. Bashkëshortja e Muharremit të njerë. Të ardhë këndej të ju pregadit, thash, po i bëjnë do kaqurela, s'pa ku sonte, tjetë Muharremi vëtëm i imi. Në rrugë sipër, them, nuk kam të drejtë, Muharremi është i të gjithëve, e sidomos nuk kam të drejtë mi privu nga kënaqësia e atyne kaqurelkave të vogla e të mëdha, të cilat janë identifikuar me këngën e Muharremit edhe me tekstin e Muharremit. Kështu që
kaqurelja, hana, mallëngjimi, të gjitha veprat e Muharremit, fatmirësisht jetojnë dhe uroj të jetojnë e të rriten edhe gjenerata e gjenerata tjera me zërin e Muharremit, me sinceritetin e ti dhe të na jetoj edhe gjeneratat e reja të i kalojnë gjeneratat paraprake. Faleminderit, jam shumë mirë njohë se Radio Dugagjinit, urime, përgëzime, më falë edhe unë pak flasë ma tepër se si aktore, kështë që ndështë më falët, uroj që Radio Dugagjini të arri në që do të cep ku ka bashkëadhetarë tonë në tërë botën. Gjithat mira, jetë gjatësi. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Dhe e kemi çmimin postmortem për zotrin Ismet Pia që vjen nipi Gent Haxhi Kadria ta pranoj çmimin. Genti, faleminderit shumë. Qenë ka shumë emocion, mi morë çmimin në emër gjyshit. Faleminderit shumë gjithve, faleminderit Radio Dugagjinit për konsideratën para dhe pas dekjes gjyshit. Faleminderit gjithve gëzuar edhe shumë vite të tjera. Faleminderit shumë, faleminderit. Ashtu siç e tha edhe zonja Qena, uroj që Radio Dukagjini të dëgjohet jo vetëm në çdo cep të Kosovës, por kudo. Edhe me të vërtet dëgjohemi. Përndryshe po ju ftoj nëse jeni tash keni mundësi me shkarku shumë lehtë falas aplikacionin e Radio Dukagjinit, iOS apo Android. Por që Radio Dukagjini të dëgjohet në çdo cep të Kosovës. Dhe që zoni ynë të duket edhe më i mirë se që është një ekip e madhe që kujdeset për këta. Unë e kom kënaqësinë shumë të madhe të ftoj në sken dy kolegë të mi, të cilët përpos që vinë nga departamenti teknik, janë edhe moderator. Zonja dhe zëtrin Gent Gorani dhe Valon Dërvisholli. Mirëmbrëma të dashur musafir. Unë jam Gent Gorani. Meren gëllë, meren. Valon. Unë jam Valon Dërvisholli, për ndryshe autor emisioni, moderator dhe producent në Radio Dukagjini. Për ndryshe, unë jam krye tekniku i Radio Dukagjini dhe gjithashtu moderatori shumë emisioneve, por prapa neve është një ekip shumë e madhe teknike. Unë kisha pas qef mi ftu të gjithë në skenë, sepse janë meritor për valet që i dëgjani dhe gjithë kualitetin të cilin këta e realizojnë me punën e tyne. Hajde djem, hajde pak ma gjall, hajde dilin s'ken. Për ndryshe, që këtë djali qëtu, quhet Shqiptar me Hani, edhe po eshin i tash në led ekran në maje të maljeve, të antenave, skurse jetë heqas dite natën, dimër verë. Ky kujdeset që valjet e Radio Dukagjinit me obdegju në 95% të teritorit të Republikës e Kosovës dhe jo vetëm. Dalim edhe për te Kalimashit, në Tetov, në Shkup e Mëgjër. Shqiptar me Hani dhe ekipi i teknikve të Radio Dukagjinit, faleminderit edhe njëherë, a i kthehem punës djemë. Hajde. E ftojmë në skenë Gent Hamzën dhe Giz Berishën, Recepin. Mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit që ju mardhë, është knatësi që jeni në pjesën tam këtu, po, jo, kontra, hajde gëndësës. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni pjesë e Radio Dukagjinit, më në Giza jemi përnaquin gjumbuzat e më në, ose bilbilat ata që ju bojnë me disponime e gjithdo më në gjesë. Kështu, sot kemi pas shumë emocione të ndryshme, nga performancat të ndryshme muzikore, do të vazhdojnë me pas edhe emocione. Sonte, ndërsa, nga nesër, filloni me dëgju Radio Dukagjinin për mi përjetu këto emocione çdo ditë. O, zëtë qëfar emocioni. Një mirë njohje të letë meksikane, që shtojnë këtë hujtë për Yll Kakuqin, që nga ka ndëru Radio Dukagjinin gjithë jetën, dhe që vazhdojnë me në ndëru ende me muzikën e saj të mirë, po, se jëmë të full shumë. Hajde, Yll Kakuqin!
Faleminderit. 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 Faleminderit shumë, faleminderit.
që për folion e farë. Mirë mrama, mirë se keni ardhë. Unë jam Drilona Shala dhe me shumë knaci para ju sot prezentuam si autore emisioni Italo Mirë Mëngjesi, emisioni maj hershëm radiofonik në trojët shqiptare, se na transmitimin e nisim gjithë dit live në ora 5 mëngjesit deri në orën 7.30. Për dikant, është ndrimi natës, muzikantat e kanë kohën kërë përfundojnë mbrëmjet, por na e kemi kohën kërë nisim ditën. Faleminderit gjithë stafit Radio Dukagjinit që ma kanë besu këtë emision i cili rrugëtimin e vetë ka nisë para shumë e shumë vitesh, edhe sot unë me shumë nderë mundohem që ti përgjigjem kërkesave të dëgjuesve tanë. Falë tash. Unë për një me i thash me folë e para, po jo që ka gjatë. Unë jo mirdoni edhe me mu dëgjoni çdo ditë punën nga hëna në të premt në emisionin Drive on D, po pasi që Donika veç ja bani ftesën e Donës, unë bja bëja gjithë e krem prej nesrit me dalë në Drive on D me mu, se Donika ma nuk besoj që ka vend atë. Unë më dova pak, s'pëdia aja vlehtja jo. Tashtë e kem radhen... Po, apo kalzojmë që e kena dhe një emision bashkë? Qëta zesh? Me shefin edhe më harove kretë, iko. Se varë të omlen o gjekre me vazhdu me ty, po okej. Që unë e përvoli, na me Mirdonin e kemi dhe një program të natës, gjithë të martë që është live, edhe me shumë kënaqësi e prezentojme dhe atë emision se gjithë të martë kemi muzikë live, faleminderit krejt artistave të ri që vinë në studio dhe drejt për drejt performojnë, edhe ju bojmë konkurencë lokaleve të natës në Prishtinë, veç na jemi pa hymje. Unë am përshar shumë artist këtu edhe të martën, jeni të ftuam në super trend me qatë u qmimet që shkani sezonën e dimrit, jo sezonën e verës. Pjesë e pandashme e Radio Dukagjinit, pa dyshim që është edhe muzika dhe listat muzikore që përzgjedhen me shumë delikates e prej artistëve që ne shumë shpesh i kemi në Alo Mirë Mëngjesi që ka vetë muzikë shqipe, këngë bukura popullore qytetare, është edhe një prej këngëtarëve të cilin ne sot do ta falenderojmë përmes një mirënjohje dhe do ta ftojmë në skenë. Ftoje ti me që je pak ka muzika, Mirdan. Nuk është edhe hera e parë që po ftoj këtë këngëtar, jo rastisht, po nuk po e bëj publike pse duket shumë. Ai është Afrim Muçiçi. Afrimit ja pëlqejnë të gjitha këngët, po unë ja pëlqej një këngë më shumë ti, e ka këngën Fatime Moj Fatush, është kënga që e du më shumë ti. Për arsye se nëna jam e ka emrin Fatime. Nuk e di, a e ka bërë asish këtë kongë, a jo, letë nga të regon vetë. Mësë i kalzo nonës, fra. Nona është këtu patë qefë morë. Ta rujtë zoti, shala e keme jetë gjatë. Ashtu që do të ketë jetë gjatë edhe Radio Dukagjini, uroj shumë sukses e punë të mbarë. 24 vite kemi qenë bashkë, jashtojmë edhe në nesh për para, letë bërë një 2-4. Faleminderit. Me të shko gojle. Thank you.
Faleminderit shumë. Një duar trukitje shumë e madhe për zotrin Afrem Muçiçi. Faleminderit shumë për energjinë e jashtëzakonshme që sjellni në çdo aktivitet të Radio Dukagjinit. A jeni duke kalu mirë? A ju kom krejtve mirë disponem? Faleminderit. Në vazhdim, Radio Dukagjini ndon mirënjohje për bashkëpunimin e jashtëzakonshëm që nga themelimi e deri më sot ndaj dy kompanive që nuk kam shumë nevojë mi prezentu, sepse e di që secili prej jush i klikoni, i vizitoni dhe i besoni. Për të ndar mirënjohje për Telegrafin dhe Gjirafën, ftoj në skenë kolegun ton nga Radio Dukagjini, si dhe drejtorin e televizionit Dukagjini, Ermal Panduri. Pra, Gjirafa dhe Telegrafi pa tjetër që në këto 24 vite të fundit kanë transmitu çdo emision të Radio Dukagjinit dhe kanë bashkëpunu. Tani, është Ermali aji cili do të mbaj një fjallë rasti dhe do i ftojmë në skenë për me pranu këto dy mirë njohje. Mirë mrama, unë jëmë Ermal Panduri. Kushtë thotë që kur nuk bohen dy shqiptarë bashkë, sonë të jo veç shqiptarë, po bohen shumë ma shumë bashkë, e një është arsyja, është Radio Dukagjini a i që i bëm bashkë, jo veç shqiptarë, po shumë e shumë zamra bashkë. Une sonë të e kom një sekret që nuk e kom da me kërkon, une sot i bëj 17 vjetë pjesë e familjes Dukagjini. 17 vjetë jetë në një shpi tjash zakonshme, thanë që është historie tri generatave, po është një vizion i një personi që përcjell generata e generata. Është vizioni e Kremlugës për çka, është një historie jash zakonshme, është një vizion jash zakonshme për çka i falenderoj nga zamra për krejt punën e bërë dhe besimin e tregum në tri gjeneratat që e kam përcjell dhe Radio Dukagjinin, po ashtu e përcjellin edhe televizionin Dukagjini. Faleminderit e Kremluga. Nuk për e zgjas ma shumë, nuk ka asë një video që duhet me lëshu, e asë një sondaj që duhet me hapë sonte. Genti Telegrafit merë vesh shumë ka sondajet, këta Gjirafës bojnë sondaje, hajde ni ta marim ka ishullim e faleminderit shumë për Telegrafin dhe Gjirafën të cilët ka një histori të jashtë zakonshme të bashkëpunimit me Radio Dukagjinin dhe me Televizionin Dukagjinin. Unë s'ku përgatit ku Gjove se e kom di që po marrë diçka, po se kom di që poftona. Faleminderit shumë, faleminderit këtë ekipit. Kjo është veç fillimi, mendoj, na kemi bashkunu shumë, mirë po kemi shumë ide tjera. Veç jemi në diskutim që kemi pru shumë risi në këto bashkunime tona, që faleminderit shumë për krejt. Ftoj përfaqësues të Gjirafës, cilët vinë prej panajirit më të madh në botë të teknologjisë, jo veç televizive dhe radiofonike që ka qenë deri dje në Amsterdam, vinë me marrë një problem sot këtu tek Radio Dukagjini. Gjirafa. Ku jenë Gjirafa? Po këtë pas kam betë në Amsterdam. Mirë mbrëma nga unë Vesa Jusufi. Mirë mbrëma dhe nga unë Ndriçim Gazia. Për na duhet me ndoa mikrofonin sonte, a? Disa për kolegve din që problemi maj madhi mes meja dhe Vesës është kërë ndojmë njëtin mikrofon, se gjithmonë Vesa nuk më le me folë, për që di që tash është të më lonë dhe nuk është të më shty. Është ndërë dhe një privilegj shumë i madhë me qenë këtu në këtë skenë, ka që madhështore, bashkë me partnerin tim të emisionit, ku gjithë të djelë ju ndjekim, emocionet ju përcjellim me emisionin e çifteve.
Apo vazhdo? Emisioni thirret Vesa dhe ndryshimi. Okej, okay, atëherë fillimisht edhe unë po ndjej shumë kënaqësi që jam sot edhe mes kolegëve që ikon përpara kolegëve të radios edhe kolegëve që ikon në skenë muzikantat sonte. Atëherë sot jam këtu vetë si moderator. Kom derin, me ndoa mirënjohje për artistën tonë, artistën e mirënjohur, Lori Kaçka. Mirë mbrëma, sincerisht është një nder i madh edhe një kënaqësi shumë e madhe që gjithë këto vite të karrierës time kem mbështetjen e një mediumi kaq të madh siç është Radio Televizioni Dukagjinit. Faleminderit, faleminderit pafund. Shpresoj që të kënaqemi së bashku ashtu siç u kënaqet edhe me artistët e mëdhenj që performuan pak më përpara. Unë sonde kam zgjedhur Amerikën, një ndër këngët e mia më të dashura të gjithë karrierës. Faleminderit. Zero, duket jam bërës me zero. A sëmri im si u kujtohet. Nëse pranteje s'më takojnë. Zero, libërt për shtypjeve zero. Te prica as në dispata. Vetëm zero ka plaga sa. Amerika rrugëve. Zemra më vjeti rrugëve. Shten të përbuzim Ne të ver Plot me prika rrugëve Me të mesu të kuam ne Jemi lark si tirana e Amerika Të dashuris Zero E isha ashmire gatuar Tërsovë më copë e thërmuar Me rëjnë më shkullica Plaga sa Amerika rrugëve Zemra më pjeti rrugëve Si parishte Tirana e
Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Sa ma shkurt, shkurt, paq, bukur. Qashtu që shna kanë thënë. Okej, okay, nga Tomi e Gjeri. Mi mbrama gjithve, unë jam Blen Murati edhe jam shumë krenar që jam pjesë e radios definitivisht numër një në vend, edhe po dyshim radios me zonat ma radiofonik në vend. Për ndryshe, moderatori emisionit Fresh and Dish dhe të shtun dhe të djel, e po ashtu e kemi edhe një emision bashkë me Kaltrinën dhe të shtun nga ora 10 deri në ora 1 pas mesnate, e që titulohet Nini 2, po për ndrysha aty dëgjuesit në njohin si Tomi e Gjeri, për shkak që shtyëm i kogja shumë. Halo, as po e dim cili është Tomi dhe cili është Gjeri, po nashta me na pa që shtu pak mundeni me ditë cili o cili. Pak si Gjeri jam, pranoj. Ndërsa unë jam Kaltrin Zeneli, që problemi tjetër, jam moderatore në pas dita sportive edhe në Nini 2 me cili këtë? Qaj, shkurt, edhe qa kemi me bo tash Blend? Kemi me nda një mirë njohje për një ndër artistët dhe këngëtarët ma të mirë që i kemi në trojt shqiptare, kështu po e zgjatë ma shumë, eftojmë në skenë Sinan Vlasaliun. Falënderit shumë. Radio Dugaxhinin e kam prej ditës të parë, një bashkëpunim të mrekullueshëm. Po sonte i poshtë do të ATK-s, po sonte më papare këtu. Ja
dashën time shkova ta takoj. Më tha nana, sa i djalo i shkrete, ajo nesër tjetër fis po shkon. T'kujt janë krushqit, o të bojata, dashën time që po vin me marë. Qeni kanë shokut, tjetës e pata, për të cilin do të hyja në zjarë. Faleminderit shumë, faleminderit jashtëzakonisht knaqësi dhe privilegj me dëgju se cilin prej jush. Në vazhdim e kena një befasi për stafin e Radio Dukagjinit, por nuk munde me jap ma te për detaje, andaj, po eftoj në sken përfaqësuesën e projekteve internacionale në The Green Park, që është po ashtu edhe pronare e A+ Medical, zonja Lena Krasniqe. Derisa Lena vjen, Lena po të presim dhe me zi po presim me dëgju cilja është kjo befasi që as mu Edita nuk më ka tregu. E atë një maj, me një duar trokiti e presim Lenën. Eja Lena. Lena ndoshta vazhdon edhe me një pikë muzikore, pse jo? Lutem. Vazhdo. Mirë mbrëma, unë jam Lena. Herkes e jakë shumë marë. Atëhere, i kom gjithsej afro 19 vite në Istanbul. I kom pasë 17 vjetë kur kom shku, edhe Katar Kadojle, Andra e më ka qenë me me u bu drejtoresha e sinematografisë ABC në atë kohë, në 2014-ën. Edhe e përfundova Radio Televizion Cinema, kështu që sonë të kom marrë me një surprizë, nëse munde me e thonë. Unë jam pjesë e një grupit shumë të madhë të hotelirisë The Green Park Hotel and Resorts në Turqi. Ata pusedojnë gjithsej 17 hotele. Edhe unë i mbikëqyri gjitha projektet internacionale. Të njëjtën kohë kam edhe një kompani që sa po është hap, i ka afroni vit, që quhet A+ Medical Solution, edhe mirët me ndërmjetësimet e operimeve plastike, kështu që tash jam kthyer në Prishtinë dhe jam marrë me i gëzuar njerëz cilët e bojnë punën që unë e kam ndrur një herë me vo. Po fatkeqësisht rrugët nuk më kanë çu me vazhdu radion apo televizionin. Kom vendos me i gëzu gjithë këta profesionist me 10 dhoma qift në Turqi, në Istanbul, në hotelet tona, Pendik, Bostancë, Taksim, Mertek. E meritojnë. Po, oferta është all inclusive, do me thonë, na kemi një prit në airport, kemi një marë një shetit, me hungër, me pi, me flejt, më knoqë, bujrëm e janë. E përshëndes shumë Agjen Ekrem, faleminderit prej zotrit Ekrem, Luka, i cili vazhdimisht na përcjell edhe me projektet tona në Green Park, është mik shumë i afërt me pronarët e hotelit atje, kështu që
po i dërgoj ato përgëzimet e Zotit Adil Ystynda në emër të ti edhe tek Zotri Ekran. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirupafshim në Istanbul. Faleminderit shumë, Lena. Asune nuk po guzoj ato me prekshtu që ma mirë vinë profesionistat. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Po bro, hajde stopi! Në vazhdim të ndëruar meq, në emrin tim, në emrin e drejtoreshës sime, drejtoreshës tonë, Edita Doli, në emër të gjithë stafit Radio Dukagjinit, e kom privilegj, derë dhe knaci të aftoj në skenë një grua cila asnjëherë në këto vite nuk është ndalur duke ngritë zonin për gratë edhe për ata të cilët nuk e kanë zërin asë lartë si kurse ne. E kom derin që na ka përkrahur që nga fillimi, e ka përkrah drejtoreshën, Radio Dukagjinin, edhe është sonte këtu, e cila na ka dhënë motivin jashtëzakonisht të madh. Një duar trokitje shumë e madhe për juve shkon për shkëlqësinë e saj, ish presidentën e Kosovës, zonjën Atifete Jahjo Aga. Një mirënjohje për punën e mrekullueshme që e keni bo. Që nuk, kur vjen punat e presidentja, nuk mlojnë me ndihmu. Presidente, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mirëmbrëma, qëto mas pak të i prita sonte. Fajtori kujdestar është Edita vetë. Faleminderit shumë, është me vërtetë nderë dhe kënaqësi që të pranoj këtë çmim, sepse ka qenë nderi më i madh i jetës time, që ti shërbej popullit tim dhe vendit tim si presidentja e parë grua e Republikës së Kosovës. Por një premtim që ja kam dhënë gjithë qytetarëve të Kosovës në ditën kur unë kam dorëzuar mandatin, që unë do vazhdoj që deri në frymën time të fundit të vazhdoj të kontriboj për shtetin e Kosovës dhe për gjithë qytetarët e vendit tim. Wow, Donika, 24 vjetë të Radio Dukagjinit. Radio Dukagjini ka lindë me vetë lirin e shtetit tonë dhe ka rrugtuar për plot këto 24 vite në rrugtimin që kemi pasur edhe neve si shtet, me të gjitha ato të mirat, të këqijat, me uljet, me ngritjet, me sfidat, me sukseset, dhe ju përgëzoj për gjithë këtë punë që keni bërë për plot 24 vite. Dhe gjatë këti rrugtimi që kemi kaluar së bashku, si shtet, si institucione, si qytetarë, na ka përmes këtyre valve të radio, televizionit dhe Radio Dukagjini, na ka përcjellur edhe zëri i veçant të Edita Dolit, një mike time të dashur, që sa herë kemi ndërgjuar Radio Dukagjinin, gjithmonë e kemi asocuar me Editën. Për mes jush, Edita, janë sjellë shumë tema, shumë çështje, që për shoqërinë tonë kanë qenë goxha tema tabu. Keni ngrit vedien e popullit tonë për gjëra që ndoshta nga njëherë neve kemi neglizhuar si institucione, por edhe si shoqëri. Keni ngritur atë ndjenjen e solidaritetit dhe keni zgjatur dorën e ndihmës ndaj gjithë së cilit që ka pasur nevojë. Kështu që nga thellësia e zemrës, faleminderit për gjithë atë që keni bërë. Se ne politikanë flasim shumë, por sonë të du të ambaj shumë shkurt. Zoti Luka, Edita dhe gjithë ekipe jashtëzakonshme të Radio Dukagjinit, urime 24 vjetori. Kosova dhe vendet e tjera, po veçanërisht ne,
kemi nevoj për media profesionale dhe media të pavarura. Juve vetëm e kemi kaluar këtë test, por shpresoj që edhe vendi jon ka kaluar këtë test, sepse ai është testi i parë i një vendi demokratik që dua ta kaloj. Kështu që jo vetëm 24 vite të tjera, por edhe 240 vite të tjera. Urime. Faleminderit shumë. Presidente, unë dhe te kemi bu një plan të vogël, se për këtë mirënjohjen nuk të kemi tregu, ka qenë befasi prej editës dhe gjithë stafit Radio Edukagjinit. Por duke editur se sa shumë i përkrah gratë, duke editur se sa shumë je adhuruse muzikës të mirë. Andaj, sonte do të ndajmë bashkarisht një qmim, për një artiste e cila ka thyrë çdo rekord të mundshëm. Artiste e cila jo vetëm që na befason neve, po jo me bindur që e befason edhe vetën me të arriturat të një pasnjëshme, me vullnetin e madhë që ka për muzikën. Një artiste e cila gjithmonë din me sjell atës e qka është trendi, unike edhe veçantë. Sot, ajo është artistja më e kërkuar, më e dëgjuar në valet e Radio Edukagjinit. Ajo e cila inspiron gjithë artistët, ftojmë bashkarisht për të ndoar një mirënjohje si artistja e vitit të Radio Edukagjinit, Dafina Zeqiri! E presim Dafinën në skenë. Urime, faleminderit për muzikën e mirë, faleminderit për energjinë e mirë. Okej, unë po kam në ekstrem emocione, që tasht kërkoj ndjes. Faleminderit shumë. Me fjalime nuk jam aq i aftë, sa jam me këndem edhe me performanca. Falenderoj shumë për falenderin. Kërkoj ndjes, kështu që be patient me mu sot. Që 16 vite ko marrë për Suedis në Kosovë për me bo andrën tem realitet. Ka qenë ko gjatë sfidus. Jam shumë i lumtur ku kam arritë sot bashkë me ekipin tem. Dhe kjo çmim për mu, ndoshta po vret edhe në zonin tem, është një çmim shumë me vlera super të mëdha. Ju falenderoj shumë Radio Edukagjinin, ju falenderoj të gjithë ju që më keni mbështet vazhdimisht, dhe po ashtu urime 24 vjetore, falenderit shumë, pelon me kaq. Falenderit Dunika, falenderit zonja Antifetia Yoga, falenderit të gjithë ju që i keni aktu sonte. Faleminderit shumë, Dafina, artistja e vitit 2023 Radio Edukagjini. Faleminderit shumë, një duar trokitje shumë e madhe dhe njëherë për këto dy zonja të cilat vazhdimisht i kemi aktive duke mbështetur gratë të tjera. Faleminderit shumë. Thojnë në mbëlsira për fund. Më kanë thonë mësë me thonë në mbëlsira për fund, po diqysh më reket që tos mu isha pa e thonë. E kom knacin shumë të mua dhe që në emrin tim edhe në emër të stafit me ftu një person i cili me të vërtet meriton respekt të madh. Ajo nuk është vetëm udhëhecja e radios ton, nuk është vetëm drejtoresha jon, por është shembulli më i mirë i pasionit, i përkushtimit dhe i bashkëpunimit me stafin dhe me njerëz në përgjithësi. Me vizionin e saj të shkëlqyer dhe aftësinë për me kriju një ambient jashtëzakonisht të ngrohtë në punë dhe me sjell risi për audiencën, sot Radio Edukagjini vazhdon të mbaj titullin si radio më e dëgjuar në Kosovë. Andaj zonja dhe zotrin, me një duar trokitje shumë të madhe, ftoj para jush drejtoreshën e Radio Edukagjinit, Edita Doli Muhaxhiri!
Të kemi thonë që nuk lojmë pa dojnë në skenë. Shumë dashni. Edhe unë e mësune një qënë herë me prezentimeve që sonë të këto është krejt diska tjetër. Shumë faleminderit që keni ardhë. Faleminderit për gjitha bizneset, për gjitha mediat, bashkëpunëtorët, artistat, korporata Dukagjini, politikan. Faleminderit shumë që na keni nderu. Por, sonte, ndaj mirë njoje të veçanta. E tha Donika, presidentes Jajaga, që sa herdisht amurdzu për koncert, më tha, duhesh me bo. Faleminderit shumë për këtë mbështetje. Faleminderit gjithë juve, e mas shumë ti, një pi njerëzve që në mu, Ermalit, Dardanit, në besoj pa fund, Dukagjinin, dë median, si grup që është e Krem Luka. Faleminderit, shef. Na mësove me punu shumë edhe me ecë për toke. Faleminderit. Medalje, sonë të indaj, grupit tem, njerëzve të mi, që kemi pas për plasje, kemi bërtit pa fund, diftoj gjithë në skin, që është stafi Radio Sumër 1, stafi Radio Dukagjinit. Këta sonte e meritojnë medaljen time. Faleminderit shumë, më falni për përplasjet që i kemi pas. Faleminderit gjithve. Këta janë zonat më të mirë të radiove që i ka Kosova. Faleminderit, jeni fantastik. Faleminderit shumë. Bashk do bëjmë edhe shumë punë të mira. Visar, faleminderit. Faleminderit artist. Vazhdoni me ndëgju Radio Dukagjinin. Kemi edhe shumë punë tjera bashk. Miru pafshim, faleminderit.